Në anën tjetër, 17 janari 2004 është mjaftueshëm ne nëse një qytetare shohim ka pin kafe me një shef të bija serbe, ne duhet ta dimë që ai njeri është shërbim të atyre. E lere më nëse e gjen në mesnatë, në Gollvdysh, të mblu me qebe, me shefat e sigurimit serb, çka pritet aty? A është e vërtet kjo? Po e vërtet është e konfirmuar me policitë Kosovës, është raporti me emra, mbi emra, me numra, me shifra. Jo mund ta pyetni policinë e Kosovës, ata nuk mund ta devijojnë një të vërtet. Pra është e vërtet kjo. Mandej ku ka ndodhur kjo shpend fal? Në fshatin Binqe mendoj, ka ndodhur me 17 janar 2004. Dhe me kon ka qenë Kerm fal? Janë me emra, nuk duhet spekuloj me emra, po ata janë agent kanë qenë 4 vetë, 2 prej tyre kanë qenë agent të BIES serbe. Po nëse doni mundem i gjetë një herë dokumentin, se është me dorë shkrim, ka qenë dokumenti, edhe njëri prej policëve më duket ka vdekur, po janë emra. Pra është dokumenti me dorë shkrim, po ekziston në arkivat e policisë Kosovës, është dokument zyrtar. Emrat e 2 policëve, njëri prej policëve tash më duket ka vdekur, por ekziston. Pra kjo është e vërtetë, edhe as më tepër zotriu kur nuk e ka mohu ato. Pra nuk e ka mohu, heshtja është aprovim, ai e ka pranuar një gjatë tillë. Veç asaj unë e kam ndërlidh në logjikën time, nuk kam argument, po e kam ndërlidh në logjikën time edhe trazirën që vjen 2 muaj më vonë, pikërisht me 17 mars, trazirat e marsit që ndodhin me mbytjen e 3 fëmijëve në lumin e Iber dhe pastaj shpërthejnë ato që shpërthyen. Që na kanë bërë dëm shumë Kosovës. Dhe u vlan 20 vet, 11 prej tyre shqiptar, plus 3 fëmijë që u mbytën. Erdhën komisionet, u krijun komisionet për hetimin e ngjarjeve, komisionet që i formuar vetëm nga rusët, pra unë miku, po vetëm rusë ishin komisioni, e tjera. Mandej protesta tjera, unë kam shumë informacione që gjithmonë kur ka pas protesta është kërku ose është përmend që është mirë me pas viktima, se e merr vesh bota dhe vim shprehje. Pra duhet me ushu jeta dikujt për marrë në shprehje një egoist. Pra ka shumë prej këtyre, po nuk po parapëlqej me u përsërit shumë tani. Që thunë protesta kur ka dalë për shkak me ju statusin kështu e ka bënë hap pora. Po është ajo fotografia që u bë një foto shumë ikonike edhe për një kohë gjatë qarkullon të gjithkas, ajo ishte më tepër një fotografi hajgare se sa që pasqyron të diçka për sakrificën. Ne kem pasur Jup Statovsin për gjakur edhe fotografia Jup Statovsi si rektor nuk në zanë vend askund, po fotografia këtine si marketing gjithkund. Do me thonë, na nuk kemi ditë se as si bëhet marketingu, nuk dim as sot. E këta sigurisht, nëse kanë ekipe mrapa, atëherë ekipet sigurisht që e din që shkon. Por ata që e shuajnë emisionin sonte thonë shumë mirë, shpend Gjuca shumë mirë, kështu i rrjedh shumë, po na bin, po na shta kishin ta bëni pyetje ju si ish kandidat për deputet nga radhët e AK-s, pse Prora Haradinja i kanë ndihmu këtij me orë pushtet? Se këtu në studion time po thonë Fallaj Musa që ka më herët, kanë thonë shumë njerëz që Ramushi dhe Dauti kanë pështu këto në kohën kur ka dhënë protesta prej policisë Kosovës. Po shiko tash në kohën kur po flet për demarkacionin, kanë menduar që ndoshta kauza është e drejtë dhe i kanë besu. Ramush Haradinaj edhe sot e kësaj dite është një person që është shumë popullor edhe i beson ndoshta gjithkujt, ndoshta edhe më tepër se që duhet. Pra është person që i ka besuar dhe Albin Kurtit atëherë duke menduar që kauza e tij është e drejtë. Edhe po, është e vërtetë, unë e di që e kanë mbështet shumë, edhe ne kemi parë nëpër kamera kur Ramushi thot policit, shtyhet që në ideal shtyhet polici. Pra po të mos ishte ajo Ramush Haradinaj te Dautit, ndoshta ky do të arrestojë atëherë dhe do ndodhin shumë gjëra tjera që do të ishin të duhura për kohën, sepse derisa luftohen institucionet e shtetit, ato janë akte terroriste dhe natyrisht terrorizmi nuk duhet lejuar. Pra zotnia ka ardhur pushtet me akte terroriste. Kur sulmohet institucioni i shtetit me armatime trana, çfarë do të thotë ajo? Sulmohen veturat private, sulmohen familjet. Jo dini se është gjyt Mollotov në shtëpinë e ish-kryeministrit Isa Mustafa, le të jetë kush doni Isa Mustafa. Për shembull, për vete se kam çmuar asnjëherë shkaku si ka qenë ministër i kohës tjera. Po megjithatë ka qenë kryeministri i Kosovës dhe është gjujt Mollotov në familje. Çka do të thonë kjo? Ose kemi rastin me Memli Krasniqin me veturën kur ja kanë djegë atë Memlit, atë grus Memlit, nuk e di mirë, mos spekuloj këtu tash, po do të thotë kanë bërë gjithçka të zezë për marrën pushtet. Duke mos janë shkaluar duke mos janë anashkaluar dhe policinë e Kosovës kur janë çak kreje, polici ka qenë ose luftëtar i lirisë ose invalid i luftës, ka ndodhur të djali dëshmorit dhe dalin e çajin kreje. Jo, Ramushi nuk i ka ndihmuar me bëjana akte terroriste. Ramushi i ka ndihmuar ndoshta indirekt duke i mbështet këto, duke i besu këtij në kauzën e tij të rrejshme, e që ai e ka menduar për të drejtë. Po jo me mbështet duke i ditë se çfarë bën kjo dhe çfarë tradhtis bën mbrapa. Në anën tjetër e kemi pas zotriun kur në kohën e luftës
kur në për vendet tjera të Kosovës është bë luftë, është djegje, janë vra njerëz, janë vra djemtri, janë vra nana 7 zana, zotëria ka bë dashuri me vajzën e ministrit që ka dhënë urdhër. Pra, Cilit ministër? po Sokolovici, Zoran Sokolovic, që ka A qenë është ministër. vërtet kjo që e ka posë? Po, ka plot fotografi që po qarkullojnë dhe ka plot dhana dhe po, kanë folë shumë njerëz me argumente, kanë folë shumë njerëz që e kanë lidhë situatën qysh ka ardhur deri te kontakti. Për shembull, ajo ka ardhur te Tezja që ka qenë fëmijëja e parë e zotërisë, si duket Tezja e saj ka qenë gruaja Raman Morinës e kështu. Pra, po me një fjalë nuk du të hi deri atje me që... Ju keni thonë diçka shumë interesante në një intervistë, nëse s'gaboj te Vebi Kajtozi, keni thonë që Albin Kurti ka qenë në tavolinë me Dardan Molliçaj dhe Recep Selimin, edhe ju ka thonë a bën me apliku për veteran. Dardan Molliçaj, nëse s'gaboj, kështu ke thonë ti, i ka thonë ju, e Rigje e ka thonë apliko se na shtabosh. Shiko, ato që kam thonë te Vebi Kajtozi është shumë e vërtetë edhe them edhe